Sektori për punë të brendshme TETO filloi me realizimin praktik të projektit të ri edukativo-informativ, sigurim më të madhe për fëmijët në komunikacion nga shtëpia deri në shkollë, bartës të së cilit janë departamenti për parandalim dhe departamenti i policisë që do të mbulojnë nxënësit e klasës së parë në të gjitha shkollat në rajonin e Tetovës dhe Gostivarit. E para nga një sër e ligjëratave në shkollat e mbajtura nga policë të trajnuar profesionalisht u organizua në shkollën e fshatit Veshall të Tetovës. Nxënësit e klasave të para të kësaj dhe shkollave tjera nga afër do të mësohen dhe njoftohen me rregullat dhe rregulloret bazë për siguri më të madhe në rrugë dhe trafik, por dhe me rreziqet e trafikut të rrugës për nga shkolla në kthim në shtëpi. Krahas kësaj, është paraparë dhe demonstrimi praktik i asaj se si të kalojnë rrugën të sigurt dhe për çfarë shërben sinjalizimi trafikut. Me çfarë do të kenë të angazhuar dhe një rimorkio speciale e kompletuar me pajisje të nevojshme për këtë qëllim. Qëllimi i projektit është që nxënësit më të vegjël të shkollave fillore të ndërtojnë zakonet dhe kulturën e trafikut që në moshë të re, në funksion të sigurisë së tyre të përgjithshme gjatë rrugës për në shkollë dhe në përgjithësi.